Nuhu alayhi salam, profeti i Zotit, njëri prej profetëve më të zgjedhur të Allahut lartësuar, kur ishte në momentet e fundit të jetës së tij, i le djalit të tij amanetet. Siç transmetohet tek një hadith që gjendet tek Musnedi i Imam Ahmedit. Kuptohet prej hadithit se Nuhu alayhi salam i tha të urdhëroj me 2 gjëra dhe të ndaloj prej 2 gjërave. E urdhëroi me la ilaha illallah, s'ka zot tjetër përveç Allahut, askush dhe asgjë nuk meriton të adhurohet përveç tij. Dhe i përmend pra vlerën e kësaj fjale, sikur qiejt dhe tokat pra të vihen në një krah dhe la ilaha illallah të vihet në krahun tjetër, la ilaha illallah peshon më shumë. Më pas e urdhëron për dhikër përmendjen e Zotit gjithësisë, subhanallahi wa bihamdihi, dhe e ndalon djalin e tij prej 2 gjërave, prej shirkut, pra idhujtarisë, me adhuru dikën tjetër përveç Allahut lartësuar, dhe e ndalon prej mendjemadhësisë. Me e nënçmuar, me e mohuar të vërtetën, me u tallë me të vërtetën, pra kjo është mendjemadhësia, dhe me i nënçmuar njerëzit, me pa veten më lart e tjerët më poshtë. Pra e urdhëroi për 2 gjëra dhe e ndaloi prej 2 gjërave. E urdhëroi për tauhidin, njësimin e Allahut lartësuar. E urdhëroi për përmendjen e të Madhit Zot dhe e ndaloi prej shirkut dhe prej mendjemadhësisë. Allahu na boft prej atyre që adhurojnë Allahun e lartësuar. Allahu na boft prej atyre që e përmendim vazhdimisht Zotin e gjatësisë dhe na ruajt prej shirkut dhe mendjemadhësisë. Amin.